Prenia në arit të këti viti ka hyrë në fuqi pensioni social si pjesë e rëndësishme e reformës në skemën e pensioneve që kanë dërmarë qeveria. Në bazë të vendimeve të qeverisë, masa e pensionit social nuk mund të jetë më e madhe se masa e pensionit të pjesëm që arrihet nga skema e kontributeve të sigurimeve shoqërore. Fillimisht pensioni social është i përcaktuar në masën 6.750 lekë të reja në muaj dhe më pas kjo masë do të indeksohet në bazë të inflacionit. Po cilat janë kriteret e përcaktuara për të qenë përfitues i një pensioni social? Përfitues i një pensioni social mund të jetë çdo shtetas shqiptar i cili ka mbushur moshën 70 vjeç dhe të paktën në 5 vitet e fundit jeton në Shqipëri. Nuk plotëson kushtet për asnjë lloj pensioni nga skema e detyrueshme e sigurimeve shoqërore, kjo për shkak se nuk kanë një historik të mjaftueshëm pune dhe kontribute të derdhura. Shoqëruar kjo me një sër dokumentash të tjera, si vërtetim se nuk ka të ardhurat të tjera të lishme apo ato janë më të vogla se masa e pensionit social. Vërtetim nga administrata tatimore e qytetit ku banon se nuk ushtron asnjë lloj aktiviteti tregtar. Vërtetim nga zyra vendore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme ku vërtetohet se nuk disponon prona. Certifikat familjare si dhe një deklaratë lëshuar një herë në vit nga çdo shtetas i interesuar mbi gjendjen ekonomike dhe sociale. I gjithë ky dokumentacion, së bashku me formularin e kërkesës së plotësuar, dorëzohet pranë degës së sigurimeve shoqërore të qytetit ku banojnë. Më pas specialistët e sigurimeve shoqërore, pasi konfirmojnë saktësinë e dokumentacionit të sjellë, urdhërojnë kryerjen e pagesës së këtij pensioni.